Rreth 200 pjesëmarrës janë përgjigjur ftesës së organizatoreve për marshin e radhës organizuar nga Fem Aktiv në ditën ndërkombëtare të gruas në Prizren. Në emër të organizatoreve ka folur Nita Krajku dhe tha se me këtë marsh duam të tregojmë se 8 marsi nuk është fest ku gruaja thjesht pranon lule, por është ditë ndër ditë tjera ku gruaja artikulon kërkesat e saj për barazi gjinore e shoqërore. Në këtë ditë do të kundërshtojmë sistemin vrastar patriarkal, i cili me dhunën e ushtruar sistematike nuk i kalon vend kund gruas në shoqëri. Tregojmë se 8 marsi nuk është fest ku gruaja thjesht pranon lule, por është ditë ndër ditët tjera ku gruaja artikulon kërkesat e saja për barazi gjinore e shoqërore. Në këtë ditë do kundërshtojmë sistemin vrastar patriarkal, i cili me dhunën e ushtruar sistematike nuk i ka lënë vend kund gruas në shoqëri. Betejë e kundërshtimit ndaj shtypjes dhe diskriminimit gjinor nuk duhet të përfundojë vetëm në rrjetet sociale, por duhet të zhvendoset edhe në rrugë. Si përkundër që 8 marsi nuk duhet të jetë dita e vetme që thërret në ndërgjegje. Të shtyrë nga pozita e pafavorshme në të cilën gjindet gruaja në Kosovë, si e pa pron, e pa zë, e ngacmuar seksualisht, e paragjykuar, e dhunuar dhe vrar, Fem Aktivi fton gratë dhe burrat të reja e të ri që të bashkohen në marshin ton protestuar. Në solidarizim me organizatorët e këtij marshi ishte i pranishëm edhe kryesuesi i kuvendit të Prizrenit Artan Abrashi, i cili tha se institucionet duhet të angazhohen më shumë në respektimin e të drejtave të gjinisë së bukur. Kombëtarët e gruas dolëm sot për të solidarizuar me kërkesat e komunitetit të grave, OEQ-ve që përfaqësojnë do të thotë këtë përpjekjen për barazi gjinore në komunën e Prizrenit. Në fakt, dita e 8 marsit ndërkombëtarisht ka nisi një ditë rregullte kundër shtypjes dhe patriarkalizmit. Dhe na vjen mirë që në Prizren sot kjo ditë shënohet pikërisht me protest, sepse shumë se sa fest, është një përpjekje vazhdueshme e grave për çlirim nga cila do shtypje dhe kërkim të drejtave të barabarta, synime të cilat edhe ne si institucion të gjitha të si shoqëri i kemi dhe se i përgëzoj për organizimin dhe uroj që ky marsh të jetë marsh tradicional dhe të njëjtën kohë të jetë një mesazh për të gjithë ne që duhet të angazhohemi që shoqërinë tonë ta bëjmë sa më të barabartë. Kurse antarja e këti grupi, Valtida Shukriu Marseli, tha se në shenjë simbolike të këti marshi protestues, po e vendosim këtë kuror me lule në nderim të femrave të cilat u vran nga sistemi patriarkal, që është ende i pranishëm në shoqërin ton dhe po heshtet nga drejtësia, sistem ky i cili në heshti është duke ushtruar dhun fizike e sistematike ndaj grave dhe se kjo dhun po rezulton me vrasjet e grave. Ta kërkojmë si fest për drejtat dhe barazit tona, të marshojmë për një pozit më të mirë të gruas në Kosovë. Qëllimi kreti në marshit është të trajtojmë gratë në mënyrë të duhur, të kujtojmë ato të cilat nuk mundem, nuk arritëm të imbrojmë, si nga ana jonë qytetar, po ashtu edhe nga ana e sistemit drejtësisë. Qëllimi i simbolikës është furora, e cila është furur përmes duarve tona me lule të gjalla për të treguar simbolikën që ne jemi të gjalla dhe jemi të afta të punojmë dhe të kontribuojmë në qytetin e Prizrenit, fillimisht po edhe në krejt Republikën e Kosovës. Sot dulëm me protestu për nder të 8 marsit, që është dita e gruas, edhe ne po i shfaqim shqetësime që i kena në shoqënin tonë kosovare, përgatitur në Prizren. Marshi protestues filloi nga ora 13 në sheshin Shatervan, ku pjesëmarrësit marshuan në rrugës deri tek ura e rastës, ku dhe u realizuan aksione simbolike të vendosjes së kurorës.